Qenë i pari që të ka futur në live, mos ja hidh poshtë, baba. Edhe ishe me 30 veta. Po Zago, të ri mirë, të ri mirë, mos bëjmë gabime. Të vi këtu e deri gati. Ato i di një vetë, unë si di ato muhabete, unë di Po çka bani kam çik parë. live, Kozaku të ka po, lejuar dhe ty, Po, edhe Kozaku edhe ti të ri mirë, edhe ty, edhe ty dhe të tatashëm, vlla. Ju ka marrë një intervistë të dyve, për ata Allah dhe pa intriga. Pastaj nuk e di unë çka ke me Kozakun ti, vlla. Janë konfidenca dhe këta i marrin gjërat personale në mënyrë sikur po zihen. Këta kanë konfidenca private me njëri tjetrin. Me Kozaku s'kam gjë unë valla, thjesht do t'i vesh string valla, kash. Ja kam qe do ta vesh me string valla. Ore tani, Çka janë stringa? te më shkujti këtu, tha ma, je për loj, thash, Pore. të vi apo jo, vlla, që mos të zihemi jo, ne të themi të lozim, bëjmë një lojë këtu. Po thoj të vi ose kemi 2 orë po pres. Por hajde ti e Kozaku, prezervative po disa atletet Kozaku, të lozi me. Qa më koci mafiosi të vi të vi, thot. Të vi Po të ky vi. e kapi me mua djali, çka ka djali? ja? Qa ka djali, djali ka. Po Bruno, po me ke kjo, se na shive në, na jo dhe neve, vlla. Me ke kjo, baba. Se jemi në rrugë e re të gjithë, na shive në, në këshave, o zëmra. Mos. Djali, o baba, mos sha njeri këtu vlla tani do. Ore, nuk po shaj njeri, është një shoku jo në rrugë e re, ore, po nuk e di ku t'ja odhi, ka parasysh. O, tani jemi për qef këtu. Na shiu po s'kum Bruno, na i odhi drejt për drejt në rrugë e re, o, Doj vlla. kush të doj, gangsterat nuk shajnë, o bosi. Ka Gjo vllai, nore, Përshëndetje futa ato gjithëve. kjo. Respekte për gjithë, jeni 320 veta. Është vëzhgim kumara po këtu ja. Po çuna bëni çik vetëm like ta çojm çik 1000, o, të kam vlla, vetëm like dhe kështu vlla. Si quhet? Vetëm shpërndarje tek person Nuk të po kam vi vlla. ky, tha tek jam, je person për lojë, po shpërndarje. nuk po vin ata. Ore Kozak se po na dërgojnë, kërkojnë shofera pikash. I këti rega. Ula, Do po lojë, të mua, po të mua, e, pas ka pas me mua, ky do lojë. vlla. E ka me ty personal. Jo, e ka këtu, do me thënë që do të lozi me mua. Po i kere legeni thua ti do audiencë. Po ore mo, e fillove ti o të kam vlla, që po lëna se me Kozakun jemi shoku, vem dakord, o dhe ti I vetë i kere, pari. i kere prezervativi thua ti se janë mbyllur farmaci tani s'kem ku gjejmë prezervativa, po i tani. Ore fillove ti të kam vlla, po lëna të rim çik të sheto, për zotin, se ka lezet me Kozakun, Ai po kush na do të vinë live të vi o shoku. Kush do të Po jo legen, jo kështu nuk vija, edhe unë ti jem, ta thuash ti vlla, nuk është se do vija aty të të shaj me ty aq. Olla, Nuk futem fare o Një zot. sekond, olla. Tani ne çuna Nuk ti vin kemi tjetri mërzitet tash, mërzitet. ti legen si Po mërzitet o baba, ai tani ka gëzima, që të të kesh lindur ty djali tani olla. si mërzitesh ti kur shajnë të tatashën, a u mërzitesh pari të mbaj të mamën të tërë. Për gëzimin ne uruam dje, si unë dhe Tasha dolëm në live e uruam. E, sot ja hedhim, hajt ja hedhim Kozaku, të dje e uruam, sot hajt ja hedhim Kozaku, nuk shkon o po ti kumara. Një sekond, olla, gëzimi është një ditë. Po dalo pse vetëm Kozaku ti punon që bën fëmijë, dal se të gjithë bëjnë fëmijë, olla. Fëmijën ta ketë me jetë, ta ketë me jetë të lumtur e të bëjë të tretin e të katërtin. Vlla, jemi për lojë apo ti vlla, vlla. Po çfarë bëjmë pse Po, e, Jo, po ju futa, se isha futur fare, se isha futur ndal. Kozaku Po e ore, unë por, o vlla, unë për ju por jo, vlla, se dhe unë kisha Po ju më sollët o vlla tani, ç'a? Kozaku është prezervative s'ka duar, o shoku. Ja, filloj prapë. Filloi prap djali. Ore, hajde të vi këtu ai, pse s'vjen këtu ai valla? Po ti po fole prezervative s'ka duar, kush do jetë, dhe djali i tezës time të jetë, të Të jetë zvi po unë kjo ore, ore nuk e komandoj unë, nuk e komandoj unë djalin, nuk djali për vetë ç'a do jo, se s'po kupton Kur shikon ka bërë një këngë Kumaraku me këngë në për duare në për atë. E, shkoj një sekond, dal një minutë, se ty intrikën ta bëri mafia, se unë isha atë ditë në live, nuk ta bëri Kozaku, e filloi mafia. Ja, ja, e, se nuk ka po pesh me shkruan mafia, këtu, dale, nuk ka dale, pesh me dale. Kozaku. Prito. Nuk ky me këtë thotë se më ofendon ky thotë valla. Ofendon. Mafia tani. Për shpirt të plakës, o, dal një sekond të ati Kozaku, dal një minutë, o Armando të kam vlla, je vlla i. O Kozak, për shpirt të plakës, po të shau ky vlla, sha mua. Ai trigat, olla, mafia është i vogël, olla, 22 vjeç, 23 vjeç djalë. Po bravo, po lëre mafia se humor po bënin ose na shive Lere në mafia, se lë mafia është në rregull mafia është Riere, s'ke me mafin, lere mafin Allah, mos e ngatrëm mafin, lere mafin. Ore, Ore, lëna me këto muhabete koti, lëre Nuk hy me mafia, këtë do të lëre pjesë. ofendon o valla. Mafia ja Ore fute se ju betova unë për plaku, po të shau kumaraku, po të ofendoj kumaraku, sha mua ti vlla. Për shpirt të plakës, Jo, Kozak, hajde, po të jo, shau jo, jo. kumaraku. Jo, për të shah, nuk e shaj. Jo, kështu e do ti vlla, kështu e do ti, mos e ngacmo, lëre. o. Për të shah, nuk e shaj, vetëm të vi këtu ja. Nuk ka as ofendime vlla, zëre s'ka Ore, ofendime. për lojën bëj gallata, s'po dini gjë apo. Vere për lojën. Bëj çato të Lojë do normale që do i flasim gjithë, e kupton? Ka marrë Kozaku të Po lëre, o Kozak, ka plajmi se na stresove, të më vdes ditën, ale, komplet të kemi dy orë për alu, po të lutemi ty sikur jena i pidhi i bukur, Kozak. Aj më na qa kokën e njirit edhe ti futu në live, se na stresove, se tu betova për plakën, që, haj tani, më na fikso kotën. E, për kokë të tash, për kokë të djalit e për kokë të familjes, nuk të bëjmë Unë po kumaran, po- ngacmoje sa të duash vetëm mos e ofendo dhe mos e sha, kaq. Tani po në lojë valla ngacmoj unë atë, po për të sharë shumë nga familja. Ore ngacmoj, o vlla, atë ditë të futi në dritare ty ai, ishit kapur me llafe, të futi në dritare ti prap i the, e ofendo. O Kozak, ai më bën një kështu i thash kot. E, e, po ça ti thua ti aty kish lind djali atë ditë në vend ta uroni neve të ishim aty për qet ja o Kozak, hajde çe. Atje le bëra gabim atë, atje që gabim im atë, atje po atë. Çfarë tani me shive koskën, unë të kam vlla. Nuk e dia një kështu. Nuk e dia, për zotin se dia. O Kozak, hajde për zotin, po unë dola i pari në live. Hajde o Kozak, hajde. Hajde të bëjmë ai lojë. E di si thot ai, bo, bo thot ai mes dy vlonjatëve, një fieraku thot mes. Hajde do bëjmë i bashkë Kozak, lëre Kle, ose bo ti me Klevisin, unë me Kumarakun. Duare do bëhem unë me Kozakun ere, që mos të mendoj Kozakun. Ti me Kozakun, okej, që nuk kapeni. Unë me Klevisin. Dëgjon deri, vit Kozaku të bëhet me mua re, që mos mendoj Kozaku. Do të ngacmoj Klevisin, unë do të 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 le, sa i shumë thash. Po s'ri do të ky pa ngacmua, po ti lëna se ne nuk të ngacmojmë ty o vlla. E, o Klevis, gjej një kapele më të vogël vlla, se ke kokën të vogël e kapele. S'ka që mos e vri mendjen vlla. Rëndësi, rëndësi ka që hyn kokës barës la. Po si ka gjete, ti nuk e ka. Rëndësi ka që hyn kokës barës. Shikoni Këto i gjete për të ngacmuar ti më gjithë e të ngacmuar ti. Shikoni si të baba nga Po frapo është gjigant. Si u ka mua djalin dhe. Kapele, kapele nga ta bëra. U babi, u ka mua babi. Kapele boja U ka mua djali, si nga mirë djali sot, ka marrë goditjen nga këndi djali. Kapele nga ka pasur. O djali, o djali ik par. Ore, dal një sekondë, se do të bëja një apel. Jo ore kokrat e byllshirave, dal një sekondë. E kam me këta tiktokstera që ishin me 40 veta të famshëm. Jo ore byllshirat e mutit, ju shifsha rob punë pith. Pse hap një live tani ju në orar mbasdite? Apo po shikoni që audienca është te na jugu? Edhe u futën me delikatec, me spec në byth. Ë? Keni hall se ju ikën audiencë e natës, së la. Fabian. Po audiencën e natës, kush ju a mësoi, o la? Renti, Fabian. Ë? Ju a mësoi babi. Ora e një i natës, losha në byth. Tani futeni në mbasdite, hape se ka hapur babai, ë? Hajde merrni çik kokën e karit të babait tani, hajde. Oh, oh, Spermatozoidët e mi, hajde. Filloi djali. Shirat e mutit. Piçkat e mutit. Jo e kam e na ca TikTok sa e dim vetë. Po lere të bëjmë e gallata. Shirat e mutit. Po mbani marrë Piçkat e mutit. O gjyq me pagesë, ule, Allah, mbaje butë, Allah, Po mbaje. jo re, o Klevis të kam vlla zëmra se pasaj thonë nuk e njoh. Ishe dhe sikur nuk na njohin, e kuptoni, kemi Po futur në la, dritë. se është ora 4, o ka familjar, o keq e vlla. jo. Po lere se kanë kala maqja dhe isha, mbaje O butë. vlla i bëj thirrje atij Maltezit, vllai ton te rrugë e re Maltezit që merret me dural Maltez. Hajde ndërom duralin këtu se ka fut vetëm robshira në dritare, vllai im. Për Maltezin, numër një i duralve, të kam vlla. Dhe na rehat. Allah. Hajde Maltez, të ke shen vlla jo, ndërom duralin baba. Ore gjok tu ti. Po ma Allah, zëmre vllai, rrugë e re, Maltezi, Valla, Valla. respe- respekto që çun çunat që po vlla, ma bën një halal se më kapi çik ajo se Po na ndjekin çunat e mirë, çan këto fjalë të pista këtu, vari qilët valla. Po ç- Mirë o vlla, më fal o vlla. Jo, më Na fal. fal një çuna. Jo, jo, fal, jo, o vlla. Më kapi skizofrenia o vlla, se unë jam i drejtë, më kapi çik ajo. Valla, po dali një sekondë se ik- ikin njerëzit valla, na Po marrin. ne çfarë bën kështu koti ti deri tani po të banim ty ne. Po të thoshim ty. Pusho pusho, ko bën koti. Valla, unë nuk eh, ka pa organe me dorë të bëj si mafioz në në live, o shoku. Po na Jo, shkruaj jo, ka, jo, çfarë jo, ti bim unë tani babit ne vlla. Po shu, po shu e kaj po dale dhe tani. Po si shpërthen ti shpërthen edhe ai e vlla, edhe ai njeri është. Ore një Po minutë mirë, një shpërtheva sekondë, se s'e jam deza. Po dale. ai Tani që çfarë do bëjmë, o, do bëjmë në elo se vetëm gjysmë ore e kërë vërë. Ore Po çfarë? të presim kozakun o. Ore s'kini Ai shanse thot do tek e tek thot djali, më thot mua do tek e tek lojë. Ore tek e tek, hajde ne kemi dy orë o kozak se Po na vlla, juzive ja o, po, shif po, thash, ha fare live-in, po më tha babi, Atë hajde. cikloj me dënime këtu, ere, kush bën dënimin? Kanë këto intriga o kozak, të kanë vlla, mos Ape bëj intriga. lojë aty, ere. U, Hajde lozim dyshe dyshe, ha. Na nxirr. do va ba. Qa ke o vlla, qa ke o vlla? Po ruaj çika të qetësinë ose po ndjekin njerëz tamam këtu. Po se O vlla, ma dha çik se pas na ca veta në live dhe hapi live-in kur e hap unë. Hapeni Po, vetë mire, ju. mire, vlla. mire, edhe Ma me- hapi në orarin tim o vlla. Vëlla, edhe mua po më shajnë ani këtu, po për respekt të këtyre që po na ndjekin. Nuk duhet të dalim. Po pra po se ke dhe Okej. Nuk duhet të dalim, domethënë në origjinë, më kupton, në origjinë dalim në orën 12 Do- natës. Jo tani, dhe shka në Ju respekt. rujt zoti gjithëve njerëz, respekt për gjithë vëlla. Ti Klevis atë kapelen du ta ndrosh se e ke me gungulla. I bie sikur ta ka futur njëri me çekan në kokë të shkryr gungulla. Ti filloj me mua dje. Jo ore dhe unë doja ta kisha atë gungën, e shkon që më ka ikur mua kjo, me zit prës. Ti e ke sikur ta ka futur njëri me spat në Ja, kokë. si, po ti me Unë qa e ke ti, e ke me, kapelen me, me kopaçe, me qa e ke ti, o la, me që unë e kam, ky e kam me çekan, unë me spat, po ti, me atë Dolce Gabbana që s'merre veç a marke është. Ja se do vi the, kështu the. Po të fare, erdi ky si Kozaku, Daka Mobile. Si dhe si dhe në koza, ade tjera, ade tjera, ade, ade këtu ti si ne jemi shok. Por ai Kozaku, sa do se ka të telefona, sa do ta hapi live, Isra, i mësim kemi 40 Jo, no, no, no. Kozaku, po i bëjmë dhe reklam, ti ore Kozak. Prezervativ, ade këtu. Ja, filloj, ore lëre o të kam, vlla, lëre ose... Ore Lon, o Wolf, po ja shif shara, po na la 2 euro. Kumara, po ti Ai s'ke rullah, qenë o gjigant, po na la keqo, që, vari kari, ai Kozaku, na i fiksoj. O Kozak, se do filloj unë me ty pastaj, ja shif sharo, këtë po serdhe. Po, bo. Ajde. Para një muaj isha unë që të thosha, o Klevis, po lere të thoshe. Tani më thua më ti o komarak, po lere. Po Jo, mirë, jo, jemi po për them, paqe, jo, o mos Kumara. vërtet këtu se kemi familjar, them o vlla. Jo, po nuk. Se na dëgjojnë, na ikin njerëzit o vlla. Jo, jo, nuk komaraku, nuk ofendon ashtu. E kupton, deri tani po i thoshe babit ti, fillove ti sa mbaroi babi, fillove edhe ti vlla. Ore lere babaj, babaj e mori. Unë e kisha me të mitë, o vlla, e kisha këtej në mua. Po pun për ju, e po them, na Po që zeta është. zemra ime atë dush. Nuk është nata tani ora 12 një edhe Nuk jam ban, i nuk jam ban, bytha kozakut vinë live me komarakun. Si filloi djali. Ja. Ore, po lëna, o të kam vlla të rim 10 minuta në live për shefo, se ai po Ore, hapaj, jemi për Kozak, loja, po ore, hapaj. jemi profi mor vlla, se nuk Ore, po. Jemi o vlla, Ore, jemi, jemi, kemi Kozak, 2 orë o po me vlla, mua, kemi ore. 2 orë o vlla. Ore vate një orë tu po i ki njerëzit valla, njerëzit. Po s'erdhi, nuk erdhi, s'do të vijë, edhe çfarë të them. Valla, loj me dënime. Po jo, ore, si s'do të vina, kalon ne ka 2 orë o vlla. Po çfarë ti bëj valla se se kam unë do kozakun, o gjigant. Valla, kush ngele ti? Po ty të shkruaj ti o zemra. Po më shkruajti këtu në live, më tha mua tek e tek, mja se erdha, më tha pasaj mesazhin e fundit. Këtu nuk me Tek e tek koment. se do të marrë audiencën ai, o bosi, kuptoni ça ça intrigë bën ai. Bëj çfarë Ape, doje do- valla. Kush del i fundit? Po bën qa dënim. audiencë, ne me atë ne kemi audiencën tonë o kumara. Unë u futa se Ne kemi audiencën tonë. Ore, prandaj- Unë u futa se më tha babi, hajde tha, bëj na i lojë. këto. Klevis. Ore, të losni për shefo. Për qef, për piacere. Po pritëm se do vi ai o vlla, prit se po vin ai o vlla. O i ka fare mos thon. I ka fare, po çfarë pati Ore, a, ti fillove edhe ti, ika u iku njëri, iku tjetri. O Kozak, hap live se na le këtu na shive kockën o Kozak. O të keq qenë vllai. Ore, është andej aty Kozaku akoma apo jo? Jo, ka ikur që. Iku Kozaku, o bosi. Nuk të futet Kozaku kur është kumarakun live. Po jo, jo, s'ka lidhje me ty se na shive kockën. Jo, ore, mesazhin e fundit tha i këtu me koment, tha ja se erdha. Tani Nuk ka ashtu që nuk kapet njeri koto o zemra. Ti ke kunja me me Kozakun i bën humorin tënd, ke konfidencat e tua ç'më duhet mua dhe këtij, e kupton Po. vllajin tënd. Fatos Nano. Fatos Nano. O baba, je çaj, o baba, çaj ke këtë tu tjella? Tatuazh të tu? Lale? Nga i ka dhëna shashin. Po vlla, ishi me, isha me një adrenalin, erdha për të lozur kështu të bënde ndaj gallat. Po e ore dhe Edhe për unë, lojë, valla. më ra fare komplet vlla. Po ky o, ky i Dita bën, si e, ky mirë, la. shiko si e. Dure shkruaj çika ti hajde valla. Po ku ti shkruaj vlla? S'kam ku i shkruaj. Ai vetë erdhi tha, do vish tek e tek lozim tek e Të tek. pash dhe mrajme, të pash. Tu me komente, kupton më. Të pash shpirtin, të pash. Kush është live o Klevis? Kë ke live ti valla? Fut na njërin, të lozim dyshe e dyshe. Një ke çik foton e profilit shpirti. I ka fare më vari leshta, i ka fare. I ku fare. I ke I ka fare. Erdi Nazari, Erdi Nazari, lëre se erdi Olsi. Ola, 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 ku je? E, më ke vjerë syzë atë, jo isha. Kumarakun, gjo mua, i ke foton e profilit. Si kalove. Kumara, qa Po i qo ku kumaraku na, e fiksoj, do vinte Kozaku në live, na është i trulli. no. Qa ka? Po ku e di unë e gacmon ky o vlla? Kush e gacmo kë? Po Olse, po bëja një muhabet para nga ca ditëve, po filluan këta bulshirat e për komente, jo Olsi, jo Peshinci, s'kisha gjë as me ty, as me Peshincin, baba. Qa do kesh ti më mu, ti ne na shoh. Po jo, re zemra se fillojnë komentusat e mos ka ardhur na një video na një gjë. Kupton, e kisha me ke kisha unë, se s'do dal tu me emra se të bëj me kupton. Me komentuesat. Do po do kumara, gjë mu. Si jetoj për komentusat, unë më bërë zë. Po jo, se e bëjnë na një intrigë ose domethënë. Merre me llogë njerëzit shumë tu. E zemra. E unë me komentet, dhe vllai, nuk jam kështu tipi. Emri. Çuna goca. Do vazhdojmë me dënime, kush ngelet me pak pikë për dënimin? Qa dënimi boti ku kumara? Po djali parkoj çika të zmarti, nishe çik te vlla, se kam vënë atë seri shtat. Nishe çik. Kumara, u të çike vështirë vlla, po ma bëj dënime të thjeshta vlla, të bukura, qesharake. Pa bëj më bërë, e ke qef. E kam shumë qef vlla, i kam qef. Ale. Ha. Çuna goca. Ja da shohim që kush është më i fuqishëm. Kalanta fi. Hajde intriga, hajde. Hajde intriga, hajde. Tani si u bën Si pa mirë, o kanan. Po unë me orë, si ke marrë unë me orë, se Mos kam juve se orë i ka Jo, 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 re, jo, se cili për vete, re. Ore ku vete ti jo? Po do ikim unë o qa, mu vajta një orë, njëri thot, fol njëri ande. Hajde po nozi mo, qa kja, po i ke teri kozaku ti, e bëre intrigën ti. Qa intrige ta mbyll fare, valla, qa intrige? Po qa po je fam. Po jo, ore, valla, ti u fute për u fute të tërë për të ndonjë bashkë, ose nuk ka S'ka asnjë valla. Ta nuk doni është- dënime ju tani? Ore, hajde ta bëj një lojë ose na çmende. valla. Doni dënime ju? Po po kumarak na kem na kem nxjerr na vetja kumarak, na çmende fare, e qipsh. Jo, jo, Kumaraku nuk ju nxjerr nga vetja, po Kumaraku thjesht ju fut në botën e TikTokut. E çudira. Vazhdojnë dënimet. Me syze. E, dy personazhet më të frikshme me syze. Klevisi dhe Kumaraku pa syze, me shikim drejt për drejt. Me kapela. E ti me kumaraku me Klevisin, unë me Olsin. Por, unë me Klevisin, unë me Klevisin dhe ju lidhim dhe zhivat që të dyve. Pa dënim ta hap lojën.